Përshëndetje të nderuar shikues dhe abonent të kujtesa sport, jemi drejt për së drejti nga palestra 13 qershori në Suarek apo Therand, ku do të përcjellim ndeshjen e dy ekipeve kosovare në kuadrë të ligës unike. Në letër pritë të jetë një ndeshje mjaft interesante kjo, Prizreni 16 si venda se dini, tash një kohë që po i qvillon për shkak të motit të ftohtë, të themi kështu, dhe ftohti që bizotron në palestrën Seza Isuroi, tash një kohë skuadra e Prizrenit i zhvillon ndeshjet këtu në Suharek, dhe si Nikoqir është i skuadrës Pejës. Këto dy ekipe që në kuadrë të Ligës Unike takohen për herë të dytë, por në përgjithësi kjo është ballafaqimi i tretë këtë sezon i këtyre dy skuadrave. Ndeshja e kaluar në Ligën Unike ishte ajo e Giros së 5 në Karagash të Pejës, ku Peja pat fituar dhe atë me goxha e përsi 97-60 kishte qenë rezultati atë botë, ndërsa takimi tjetër në Super Ligë pashtu i patakuar Pejanve me diferencë më të ngushtë se sa ajo në Ligën Unike në Gjiron e 5, u patën takuar në kuadrë të Super Ligës së Kosovës, pashtu në Karagaq 89-82 kishte qenë rezultati. Do të shohim kësaj radhe si do të shkoj kjo ndeshje për Artnori Fatin. Kujtojmë në vazhden e lojtarëve që u larguan së fundi nga Prizreni 16, Kolivic që u transferua te Kravoveci, kemi edhe njërin prej lojtarëve më të mirë të Prizrenit këtë edicion, Courtney Fels që tani më është lojtar i PES. Me gjitha të skuadra e Prizrenit ka rritur së fundi, në fakt, muajin e kaluar, diku në fund të muajit e kaluar, të asjel Daryl Davison, i cili qysh në paraqitjen e tij të parë në Ligën Unike në gjirën e kaluar, në cilën ndeshje skuadra e Prizrenit shënoi fitore në ultim tek Vllaznia, hyri menjen në peshën e gjirës e kaluar Daryl Davis me 22.9 kërcime apo rebounde dhe 4 asistime. Sa jemi tek peshja e gjirës e kaluar në Ligën Unike, Dardan Berisha pashtu në atë peshën me 30.4 kërcime, 5 asistime, Berisha që është në peshën startuese, kapiteni bashkë me Arjan Qalakun, Daniel Lekndreja, Albin Berishën dhe Courtney Fels pikërisht në anën tjetër. Artnori Fati e nis takimin me Arti Ajdarin, Altin Morinën, Daryl Davis, Tyrell Williams dhe Xavier Canfax. Normalisht tek musafirët para një kohë u largua Shemse Dibash, dërsa tani ma aty në bankë është Marin Dokuzovski. Shojmë pikët e para në aksionet, dy aksionet e para për të dyja skuadra të sukseshme. Tani Peja nuk e shfrytëzoi atë aksionin para prak. Është nda loja kur jemi tek gjyqtarët. Në këtë ndeshje kemi treshën e gjyqtarëve nga Kosova, Dardan Maxhunin, Gjilal Mumini dhe nga Njim Shabani në këtë përballje. Jemi edhe pak Gjiro para se të përfundoj pjesa e rregullt e sezonit në Ligën Unike. Pasaj Gjiro dhe dy tjera kanë ngelur për të futur pasaj në fazën e ta quaj kushtimit play-offit. Pikërisht sot, sot përket konkurencës së femrave nga Liga Unike, është bërë i ditur lajmi, është pasur themi konkursi për organizimin e Final Four-it tek femrat. Do të kuptojmë me sigurim në ditët në vazhdim ku do të mbahet Final Four-i tek femrat. Shojmë, vazhdon tjetë rezultati 4-4. Skuadra 5 momentalisht në Ligën Unike në vendin e dytë me 8 fitore, 3 humbje. Pra pa Golden Eagle Lyllit që ka 11 fitore e 1 humbje. Golden Eagle Lyllit pikërisht dje shënoi fitore ndaj Kamzës në ultim. Deri sa takimi tjetër Avec Vllaznia, vreshtarët që nuan fitore që kanë filluar, kanë gjetur goxha mirë formën e tyre së fundmi. Prizreni 7-4 në Ligën Unike, 7 fitore, 4 humbje.
shohen tani e përsia e Peanve prej 4-6. Aksion i radhës për Prizrenin. Shohen një duel aty, insiston për qënuar. Kanefex është ndalur me faul. Ishë bashkëlojtari ti, Courtney Fells aty me personale e para e ti. Ndrim tek Pea, Berisha largohet, Albin Berisha, jo Dardan Berisha, në parket kemi në kuadrimin e Sami Hajzerit për herë të parë në këtë ndeshje. Shohim Ken Fax në vijnë e gjuajtjeve të lira. Kur jemi tek prurjet e tek skuadra e Peas, Peanës, përveç ku në mesin e muaj të kaluar, diku para gati një muaj, pra ja dhe trajneri Ylli që është në 13 qershori këtu, Beqiragic që po e përcjell këtë takim, arriti që nënte fitore në gjirën e kaluar dje në utim dhe tani i qit. Pra deshët e më përveç largimit të Shemsedin Bash dhe ardhjes si qëtash të trajnerit të ri tek Peja, Marin Dokuzovski, Pejanët kam bërë edhe dhe mi muajnë e fundit ca prurje, përveç Courtney Felsi që e përmenda i cili kaloj nga Prizreni 16, shtetarja Preston Knowles, po ashtu dhe Kelvin Godfrey. Ndalit loja aty, përveç se kemi pasur faul në Sulm. Ishë basketbolisti Prishtinës Lek Ndrejaj me personali në Sulm, në Sulm, ja dhe Arnori Fati momentalisht është i qetë, por është vetëm fillimi, 3 minutat e para të takimit. Do të shojmë më vonë, varsisht si do të shkoj ky takim për ekipin e ti. Momentin që ndoshta do ta zhvesh setrën, atëherë do të bëhet situata jo e mirë për lojtarët e ti. Tani shënon me faul aty Arjan Çallaku. Shojmë një këtë depërtim. Qojmë Daryl Davis, ndoshta do të ketë e nisur mirë në fakt, tek Prizreni thash në peshën e gjirës së kaluar në Ligën Unike. Desha thëmë do të ketë ndoshta aventur më të mirë tek skuadra e Prizrenit se sa që pati tek Rauveci, pasi është ishë basketbolisti Raucit. Pikërisht të dy skuadra arritën marrëveshje për pjesën e mbetur të kampionatit që Davis të kaloj tek Prizrenasit. Tani një tjetër aksioni po shfrytzuar nga skuadra e Arnori Fatit. E përsia prej 4 pikëve për momentin për Pejanët që edhe po ashtu edhe kanë topin. Courtney Fells. Fells, jo blokad aty. E mbulon për mrekulli Tyrell Williams. Anën tjetër, nuk ka pikë për sëri për Prizrenin. Por, as Pejanët nuk shënojnë Lek Ndrejaj. E, kjo kundër spritje shpeta, dy me një pasim të gjatë. Drejtë Daryl Davis, i cili shtonë edhe 2 pikshën e parë personal në këtë takim për të angushtuar në 2 tani disavantajin e Prizrenit. Adam Berisha. Futet në lay-up, nuk ka shënim, por përmjësot aty nga Çallakaj. Pika e 7 Arjan Çallakut. Në anën tjetër Davis aty, Nerling nuk shënon, por me rebound ofanziv Williams. Më pas edhe ndaljet me faul nga Ajzeri. Personalje pare Sami Ajzerit, se u kuadrua
para rreth 2 minutave në vend Albin Berishës. Kemi edhe timeoutin e parë në këtë çerek të parë, u ka kaluar pak mbi 4 minuta e gjysmë nga fillimi i takimit. 7-11 e përsia prej 4 pikve për skuadrën e PS, e përsi kjo më e larta që u arritë edhe pranë rezultatit 5-9. Deri tek rezultati 4-4 ishte gjithçka baraspeshuar, më pas pejanët filluan të shkoputën rezultat, por prapse prap është diferencë e ngushtë në pikë. Oni oce didu isë për duopë. Duke që Kortin Feltz ka pak problem nga shta të një kishtat e torës djath, duke të me gishtë një vogël si rëqët tjetë, shta nuk do t'i pengoj kjo si mba zidha gjasave që t'gjuaj, pa me dhe sa arritëm të dëgjojmë pak instrukcionit e trajnerit Macedonas Dokuzovski, cili ka një prestigj në rajon Dokuzovski, si rëmën së përvoja e ti si përzgjellë si Macedonisë Veriut dhe skuadrave si MZT-s nga Shkupi Rabotnički. Por dhe tekni e kështë të rituar edhe si galt Prishtinën. Fels, mrekulli aty pranon topin dhe shënon pikët e radhës për pejën njerit edhe 2 pikësh në parë personal. Në anën tjetër shkon vet aty, sërmon koshin për nuk arin që të shënon Kenefax. Dalje shpejt e pejanve, pa besueshme që farë nuk arin që nën Sami Hajzeri. Si tjetër për skuadrën e Prizrenit që të angushtojnë këtë disavantaj që pa vazhdo në tjetë 4 pik. Morina, Qajtari për 3 dhe në në fond kemi treshën e parë në këtë takim, edhe pse vetëm gjuajtja e dytë. Morina më herë tentoj një treshën, nuk ishte i sakt, artja i dorit tani një për një nga distanca. Në anën tjetër po ashtu, dy tentime nga musafirët, Fels dhe Dardan Berisha patën nga një, por me një herë kontar përgjigja e pejanve edhe ata me një 3 pikës për të mbajtur edhe më tutje në plus 4 e përsin e tyre. Shema të Fels në duel me Williams, këj fundit mëj sukses shumë në depërtim Tyrell Williams. Në pikën e 6 personale, Qalaku. Berisha, Fels, gjuan për 3. Filon snajpi, Courtney Fels duket në tentimin e ti të dytë nga 6-5. Kësa herë është i sakt. Pas treshës para prakesh nga Qalakaj. Dy treshë e reshtë tani nga pejanët në anën tjetër. Daryl Davis me pikët e radhës për skuadrën e Prizrenit. 16-19, 3 minuta 5 sekunda dhe në fund të këti qeregu të parku. Mund themi një qereg më shumë për ngrohjet a them të lojtarve. Pa të pikët e Dardan Berishës e lejojnë të futët aty lejtarët e Prizrenit në anën tjetë usa bukur aty në mesën e dy lejtarëve Daryl Davis dhe për tonë pran Qalakaj dhe Dardan Berishës duke shtuar pikët e radhës 18-21. Berisha bukur për Lek Ndrejajnë i ikën aty në koshë
Altin Morinës, në anën tjetër Daryl Davis përsëri kësaj radhe mundua thuajse në mënyrën e njëjtë të shënoi sikurse paraprakisht. Sa herë nuk ishte i saktë në anën tjetër Courtney Fells nga gjysmë distanca me pikën e 7 personali. Kujtojmë Çallaka vetë është në pikë dy shifrore në këtë çerek të parë ka 10 pikë. 18-25 tani plus 7. Shkje për si më lart e 5 në anën tjetër është ndalur aty. Nga Sami Ajzeri Tyrell Williams, personalja e dytë e Ajzerit. Interesant tek Prizreni në këto gati 8 minuta të këtij çereku të parë vetëm një faul. Personalja e Artja Ajdarit në anën tjetër musafirët 5 faula ekipor të shkaktuar në këtë çerek të parë. 2 Ajzeri nga një lojtarës si Lekndreja i Kfels. Dhe Alpin Berisha. Ate William se shënoj njërën nga dy gjuajtjet e lira. Dardan Berisha aty Lekndreja i tërhiqet në kratje. Ajzeri nuk shënon treshën e pastaj duke munduar të rikuperon topin shkakton faulin. Personalja e tret. Shohim a do t'intervenoj trajneri Dokuzovski, po me ndrim. Tri faula të Sami Ajzerit në qerekun e par vetëm në rreth 6 minuta sa është paraqitur diku. Shumë shpejt shkakton në tri personale dhe shohim tani do të ketë problematika në vazhdim të ndeshjes për Sami Ajzerin, duhet të jetë më i kujdesshëm. Kjo do të sorë që do të jetë në parket, do t'i ofrojë mundësinë që sulmojnë përmes tij lojtarët e Prizrenit. Courtney Fells, bukur për Lekndrejajn aty. Pikët e rallës të Daniel Lekndrejaj. Kërkon Gjelal Mumini që të fshihet topi pak pasi duket që është i rrëshqitshëm. Vazhdon takimi Kenefax, quan për tre ballore, nuk ka shënim për Xavier Kenefax. Si tjetër tani për Pejanët. Janë plus 6 e përsia momentale. Lekndrejaj për tre. Shënon nga distanca Daniel Lekndrejaj. Treshja e tij e parë në tentimin e parë. Plus 9 tani e përsia e Pejanëve është e përsia më e lartë në këtë takim. Artja Ajdari për Morinën aty. Morina. Fauli. Shtëndal loja. Personalja e Albin Berishës. E dyta për Albin Berishën. Mja faula në këtë qerek të parë nga Peja. Shtat faula e ekipor nga 4 lojtarë të ndryshëm. Ajzeri 3, Berisha 2, në anë tjetër Niko Qirët Prizreni me vetëm një faul edhe më tutje të Artja Ajdarit qysh më herët. Dërsa Morina këtu. Sak nga vija gjuajtjeve të lira. Kemi ndrim. Largohet Kenefax. Arnori Fati inkuadron Robert McCoy në për herë të parë në këtë ndeshje. Fells. Fells
përsëri gjen nën kosh aty në pjesën e dytë Lyer Lekndrejajn vendos ai radhë që në baseline atje ta stoi për Berishën e pat nuk pati treshe Don tjetër Morina Daryl Davis për tre nuk ka shënim Fauli i Altin Morinës në sulm personalia e parë e tij nuk i pëlqej kjo Arnori Fatit Aksioni fundit i lojtarëve të ti Shojmë 10 sekundat e fundit të qereku të par Courtney Fels Do të ambyll peja Normalisht me përsi këtë qerek të par Po të shojmë me qëfare përsi Dardan Berisha nga gjusë me distanca nuk ka shënim Por këthe e topi aty Për Albin Berishën i cili në fund Arin të shtonë 2 pik Një buzzer 2 pik 23-32 Për të mbajtur atë përshim prej 9 pikve që e arritën edhe para pak qasteve Njeri të përshia më e lartë për pejanët në këtë qerek të parë Do thënë Qalakaj pik 2 shifrore pra 10 pik të ti Në qerekun e parë 2 ribanda apo kërcime 3 asistime Deri sa Pasohet nga 9 pikët e Lekndrejajt që ka dhe 3 rebounde e një asistim Por edhe 2 topat e humbur Temi nga 2 topat e humbur që ka skuadra PS të 2 janë nga Lekndrejaj Fels ka shtuar 7 pikë një treshë nga 2 tentime Do e përmendi këtë pasi Fels është i mirë edhe nga distanca Tjeri sa, tek vendasit Pikët e shënuara tani Dhe në këto moment, vetëm nga 5 ja startuese Por duhet tënë që edhe Arnori Fati Gjithë qereku në pare luajti me 5 startuese Përveç, diku në 20-25 sekundat e fundit Kure në kuadroj me kojnë në vend të Kenefax 7 pikët të Williams 6 Daryl Davis Ajdari ka 5 pik një treshë nga një tentim Kenefax me 3 pik dhe Morina 2 Skuadra e Prizrenit për shkak të faulave të shumë të musafirve patën 10 gjuajtje të lira në total 8 për cilave i shënuan Williams 3-4, 1-2 Kenefax dhe 2-2 ishin Hajdari e Morina. Në anën tjetër i vetmi që u gjenë në vijnë gjuajtjeve të lira ishte Qalakaj kur në fillim u pat ndalur nga Arti Hajdari. Me qëra staritit që nënte dhe patë një endbon pra një gjuajtje të lirë. Qojnë fillon në qereku i dytë në palestrën 13 qërshori. Prizrenasit janë të parët me topin Hajdari futët vetë aty Lëshoni floater për nuk ka shënim Lekndreja i tani Dalin shpejt atje Lojtarët e PS Dhe vin pikët e radhës Për Qalakajn Realizatorin më të mirë Të pejanve Si shënonat pikët e para për PS Në këtë qerek të dytë Këtë Arritur e përsin 2 shifrore për herë të parë në këtë takim dhe tani ka në rastin pejanët që shkëputën edhe më tej në rezultat nëse arrin qënojnë. Qarkullimi shpejti topit jashtë perimetrit në fund atje në baseline në mundua qënojnë por pa sukses. Samia Izeri i këtyr në parket në këtë fillim të qereku të dytë por duhet jeti kujteshëm pasi kujtojnë në shkaktoj 3 Personale qysh në qereku në parë Nuk ka shënim aty Lekndrejaj me një rebound I 4 të i ti Ka topin dhe Rënë një tjetër akcion për Skuadrën Pejan Kapiteni Berisha Tenton treshën Airball Pak në mënyrë të quditshme aty Pasi ishte edhe imbuluar e në kunda spritje Pa besueshme me koj Nuk arin që nëmë për i kuperon topi me një top të vjedhur me koj Nuk ngutët pre të ardhjën e Altim Morinës Bukur Morina Me
një hova aty. Pak e besueshme se do të mund ta ndalë dhe dikush atë hop të Altin Morinës. Me kojë, sa do që nuk shënojnë atë kundët bitë e rikuperoj topin, pa shikoni në anën tjetër, fa pash veprimi, Dardan Berishës me Lek Ndrejajnë. Nuk i pëlqen fare kjo Arnori Fati, të reagimi i lojtarëve të tij në mbrojtje. Daryl Davis, topi vjedhur aty, vulluar nga Arjan Çallaka dhe Sami Ajzeri në sendveç të këtyre dy lojtarëve. Lek Ndrejaj i vetëm, gjuan shkurt tentimi ti, por rikuperon topin Dardan Berisha. Tenton edhe Albin Berisha aty, as për të nuk ka pikë, për sëri Pejanët me një rebound ofanziv. Marin topin, 4 sekunda, qojim Dardan Berisha, kësaj radhe futet në lejap dhe shtonë 2 pikë të radhës për Pejën. Një 25-38, tani më plus 13 pike e përsia e PS, Altin Morina për 3, kësa herë është i sak. Morina, shtresha ti e parë në tentimin e dytë. Lek Ndrejaj, Marian Çallaka e ty për sëri Lek Ndrejaj. Berisha, dalet me faul, nuk arin që nën, duket se po, personalje e artja i darit dhe do të kemi ndrim tek Prizreni. Kemi në kuadrimin e 3 lojtarve tek skuadra e Prizrenit. Se e në parket Tyrell Williams dhe Xavier Kanefax e Rilind Krasniqi për herë të parin kuadruat sot. Largohen me koj Artja Ajdari dhe Qëndrim Ajazaj, cili kuadrua për rreth 1 minutë e pak në parket. Shohim Berishën aty, ka vija gjuajtjeve të lira. Krasniqi, Kanefax. Rilin Krasniqi shon aty, një floater nuk ka shënim. Pop topin Çallakaj. Rebound apo kërcimi i tij tret. Tani Çallakaj. Tani Rilin Krasniqi. Courtney Fells për tre, nuk ka shënim. Mirë po. Ka faul aty. Personalja për Rilin Krasniqi. Shohim 14 sekund për skuadrën e PS. Fels. Vim Berisha aty, tjetër faul. Apo në fakt jo, 3 sekund. Përdorojnë tani këtë mundësi Pejanët. Shohim tani Prizreni minus 11 pikë disavantaj me aksionin e radhës. Kanefax dalë floja me njerë aty. Personalja e 3 tani edhe për Albin Berishën pas Sami Hajzerajt. Tani Sami Ajzer, në fakt, tani edhe Albin Berisha me 3 faula, shumë herët, me nga 3 personale këta dy lojtarë të këpeja. E, duke qatë aty po, Çallakaj me personale në parë. Shojmë në vinë gjuajtjeve të lira Tyrell Williams në qereku në parë 3-4 nga kjo pozit. Këtë herë shënon në gjuajtjen e parë
Normalisht lojtari për momentin më i fauluar tek skuadra e Prizrenit nuk shënon në tentimin e dytë. Tri faula në Tyrell Williams, dhe më tani Lehndrejaj. Ben Berisha, Qalaka edhe njerë. Courtney Fells. Proqja agresive e Prizrenit, mirë po! Në fund, Tanje Lehndrejaj. Lëshon një tresha aty. Në anën tjetër. Sim pak më i fort se sa që duhet nga Morina për Daryl Davis. Courtney Fells mundohet me një LA Hoop nuk shkon deri në fund. Çojm prekja e fundit nga lojtarët Pejan. Time out. Time out nga trajneri Macedon Dokuzovski. Qojmë në njerë disa prej momenteve. Shënimi Lehndrejajt, por me të vërteta treshja e Lehndrejajt në fund të akcionit. Gjusë më sekundi kishin ngelur ashtu diçka kur u lirua nga topi dhe shtona të treshe, ndryshe pikën e 14. E ka kaluar dhe Arjan Qalokaj të Lehndrejaj saj përket pikve. Dy treshe nga tri tentime. Plus 13 e përsia e skuadrës Pejës. Erit është edhe përsia më e lartë në takim pra. Është tjera e dy që arinë e përsin për e 13 pikve për janët brenda Qereku të dytë. Vecë ka kaluar dhe temi gjysma e Qereku të dytë. Ashtë saj përket ligës unike. Prizreni vjen pas fitores ndaj Vllaznis, por në 5 takimet e fundit ka 3 fitore, 2 humbje. Humbjet nga Golden Eagle Ylli dhe Raveci. Në Super League shënoj fitore në 2 gjirot e fundit skuadra Arnori Fatit. Me bashkimin dhe Sigal Prishtinën së fundmin në një dram të vërtet në krye qytet. Në fund me 3 pikë diferencë fitoj Prizreni, në anën tjetër Peja. Courtney Fells, bukur aty. E spenarin që të shënon pastaj. Pejanët pas atyre 2 humbjeve të një pas njëshme në Super League nga Golden Eagle Ylli dhe Trepqa, njërën në shtëpi tjetër në utim. Shënuan pasaj fitore ndaj dritës. Rëzot atje Lehndrejaj, por duke që gjithë shka në regull me të. Po përsëri rekuperojnë topin Pejanët, qojnë Fells. Tonë njërë treshën nuk ka shënim për sëri me rebound ofanziv. Kopin topin për janët. Për jetë të dytë në këta akcion, Dartan Perisha. I shkurtër të nëtimi ti. Artja i dari në anë tjetër në këta kundër spritje. Bokor futët në dy apës dhe shënon. Pikën e 7 personale dhe të 31 për Prizrenin. Më tutje 13 pikë e përsi. Për skuadrën e Pejës. Fells, tjetër gjuaj tje për tre, për sëri nuk ka shënim. Drim tek skuadra e Prizrenit. Do të kemi për jetë të parin, ku atrimin e Endi Matoshit. Por, para kësaj kemi time out. Ashton tjetë plus 13 pik për skuadrën e Pejës. Kemi 3 minuta e 6 sekunda dhe në fund të
që reku të dytë apo pjesës së parë në palestrën 13 qershori në Soarek, aty ku Prizreni po I zhvillon ndeshjet si vendas. Kthehemi pas këtij timeouti. Përsëri I kërkuar nga Dokuzovski. Dhe sa thash, Plendi Matoshi është inkuadruar tek skuadra e Prizrenit. Tartan Berisha. Përsëri. Në këtë mënyrë, shumë shpesh skuadra PS. Parin të asitojnë në nënkosh kësaj radhe, pat aty. Albin Berisha dërgon topin jasht perimetrit dhe vje treshe e radhës për PN. Daryl Davis. Dy lojtarë e mbulojnë aty pressing në të. Fauli I Qallakajt, personalja e dytë e ti. Shkon edhe njerë. Tartan Berisha dhe Arjan Qallakaj e vën në presion aty Daryl Davisin. Inbound për vendasit. Kenefex. O, kur gjenë Matoshi në nënkosh, por blokon nga praba për sëri, rikoveron topin Matoshi. Nuk ka pik. Berisha e ndalat kundër shbritje Lek Ndrejaj. Tentimi për tre, nuk ka shënim këtë herë. Ishte Qallaka që tenton për dalim nga hera e kaluar, kur nga krau tjetër ishte I sakt këtë herë. Nuk ka pikë bukur aty. Daryl Davis tërheqë prapa vetës litarët e pjesët. Që vetë e lëmë pasaj nën kosh në pjesën lyra aty të vetëm Tyrell Williams, I cili nuk e pati të vështirë pasaj që nën të pikët e radhës për Prizrenin. E mirë në 2 minuta të fundit të kësaj pjesët e parë. Topin të t'i takon në Prizrenas dhe këtu. Ishte personale Lek Ndrejajt në sulm, duke munduar ta rikuperon të topin. Personale e dytë Daniel Lek Ndrejaj. 33-27. 14 pike për si për skuadrën PS. Nuk parin dalin nga ajtë disavantajit, dy shifror edhe më tutje Prizreni. Qysh prej se pejanët kryuan këta e përsi dy shifrore. Gabim në hapa aty këtër nga Xavier Kenefax. Petët I që ditur me këtë vendim, por... Ëri gabimin aty. Akcioni ri për pejen. Felë se Berisha e blokat I Qallakaj. Për sëri një top në pjesën e lyër në këtë mënyrë nën kosh shumë akcionet të pejanve dhe shumica e tyre ishin të sukseshme dere më tani po mund të vëreni që qësë mund një litari pejës po shkëputet nën kosh Berisha, Gjuan Treshen dhe është I sak, me njerë. Pranon topin dhe shënën të tre pikësh. Plus 17 e përsia e PS tani. Artja I darit të nëtonë kundër përgjigjet, por është I shkurtër ajo gjuajtje. Rekuperon topin Williams për vendasit. Me koj. Dhe njerë artja I darit 4 sekunda, 3. Nuk shënën në si për felsa të Tyrell Williams.
Mirë po, përsëri, marrin topin Prizreni, shpejt, Kanafax, në kundër zbritje, nuk ka shënim. Shtashur të ishën pikë të letë ato, por nuk arriti që në të Kanafax. Stimin e me kojë, e tani shkakton faulin. Personalja e pare ti. Atlet Morina kthehet në parket, do të pushoj Arti Ajdari. 21 sekonda deri në fund të çerekut të dytë apo pjesës së parë. Edhe ky çerek do të mbyllet në të mirë të PS, po për dallim nga çereku i parë, tani përfshija do të jetë dy shifrore. Ishte dy pikësh nga Berisha ky. Morina tenton në fund për pak, nuk arrin çonon. 33-52 në fund. 19 pikë e përsi për skuadrën e PS. Çereku i parë u mbyll me 9 pikë e përsi për Pejanët. Çka do të thotë se vetëm brenda çerekut të dytë arritën edhe 10 pikë ekstra e përsi të ti krijojnë me plus 19, sigur të mbyllin pjesën e parë dhe sigur të duket të takon edhe loja e PS, duke mos pasur përgjigje skuadra e Prizrenit për këtë lojë të Pejanëve, sidomos me ato pasimet nën kosh që në shumicën rasteve ishin të suksesshme për skuadrën musafire. Do të kemi një shkëputje, si zakonisht prej 15 minutave për të kthyer edhe me pjesën e dytë të shohim. A do të arrinë ti motivon në pushim lojtarët të ti Art Nori Fati, goxha i qetë duke gjatë pjesë parë që nuk është edhe aq pjesë e karakterit të ti karizmës, e në anën tjetër Dokuzovski mund tjeti knaqur me lojtarët e ti. Të shojmë në pjesën e dytë njëra skuadrë që ndjek rezultat tjetra duke munduar ta mbrojë përsinë, ta administrojë këtë lojë që po e ka kundër Prizrenit. Kthehemi pas pak.